Jetojmë në një shoqëri të lirë, dhe natyrisht konkurenca është ajo që i çon përpara vlerat dhe i nxjerr në pah ato. Ka konkurrencë në biznes, ka konkurrencë në media, ka konkurrencë në kulturë. Por konkurenca më e madhe në fakt ka qenë në Porto Talent gjatë këtij sezoni. Dhe juria është atje pikërisht për të vlerësuar, për të nxjerr më të mirin. Na pret në studio numër 2 me Porto Talent. Mi brëma dhe mirë se keni ardhur, nisim sonte edicionin e parë të Porto Talent. Mirë se keni ardhur. Mi brëma edhe nga unë Beneti, po sonte në Porto Talent, do vinë shumë numra të ri, shumë aktorë dhe këngëtarë të ri. Në të djathtën time do të ulet juria e Porto Talent, ndërsa në panelin tjetër do të ulen sonte konkurentët tanë. Në fakt, javët që kemi kaluar kanë ardhur shumë talente në Porto Talent, por nuk ka kuptim këta talente pa ata që i vlerësojnë këta talente. Ftojmë në skenë tani këtu. Ata, jurin e Porto Talent dhe i pari që vjen për të na nderuar me prezencën e ti, zonja dhe zotrin, Altin Basha! E dyta, Rovena Dino! Dhe i treti, Arment Recep Akiqi! Kënaqësit ju kemi edhe sonte në panelin e jurisë. Komplimente, jeni me të vërtet të kuruar. Faleminderit Albana dhe ti. Benet, e kisha me jurin. Okej, ju jeni shumë të kuruar sonte dhe dukeni shumë të kuruar para nesh. Albana. Po, Arment. Albana, dhe ti vërtet duke që mrekullueshme, urime. Mirë, do të nisim konkurimin sonte dhe ftojmë në këtë skenë konkurentin e parë. Mirë, si kaloni? Si kaloni? Mirë, më falni se u vënova pak, po vura ca firma në ca fleta. Autografe doja të thoje. Më spirt, po nuk është qip autografe, nuk është qip. Është firma në ca fleta. Po mirë, i vura. I vura, po faleminderit shumë. Konkurrenti i sotëm quhet Selim Shkëlqimi. Urime, suksese dhe bravo! Faleminderit shumë. Bravo! Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Bravo! Faleminderit. Bravo! Faleminderit. Faleminderit shumë. Bravo! Sa pa ditë si foli? Faleminderit shumë. Si faleminderit. Selim, ne jemi në anën tënde. Faleminderit shumë. Ne të mbështesim fort. O, faleminderit. Do t'japësh më të mirën tënde në këtë. Do përfitim shumë. Në fakt, sonte duhet të themi edhe diçka. Në këtë panel është ullur juria jonë prestigjioze, ndërsa në këtë panel tjetër do të ullen gjithë pjesëmarrësit që do marrin pjesë në Porto Talent. Faleminderit shumë. Selim, mund të vazhdosh? Faleminderit shumë. Vazhdon konkurimin Selimi Shkëlqimi. Faleminderit shumë. Maestro, gati, kam edhe ca sok, a ti thras ca sok që kam atje? Në nërë
jasne besuri Më tërpojë syri se i zi Nuk bëgju me as rehat Sdu as vje as krevat Ciganën dua ta ke më vran Nuk kam gjume as rehat Sdu as vje as krevat Ciganën dua ta ke më vran A i zorina të ditë po cajn Pësi dua ciganën pas ka më faj Bëjta kapi me rëskit, bëjta për buzët mi tjek Të dua si mirë vitë në rriti Bëjta kapi me rëskit, bëjta për buzët mi tjek Të dua si mirë vitë në rriti Se je kam një hal Për ciganën të para dhe mal Për më thuni qartë jap Një arri dhe zemrën kam Të dua ciganën e pran Për më thuni qartë jap Një arri dhe zemrën kam Ciganën dua të kemë pran Moj të suri ku nuk të hef Të bënë ciganin që të vjef Unë vërtit i varë për jam dhe para unë jo nuk kam Ciganin dua ta kemë vran Unë vërtit i jak unë jam dhe ajtut unë jo nuk jam Ciganin dua ta kemë vran Ikni sirda, ikni sirda, ikni. Eja, eja, eja. Më falë, si arruva, arruva, më falë. Ajda. Më falë. Së me emocionur, falë. Si shkoj, si shkoj. Po mirë, mirë, shkoj. Kishe emocionur? O, shumë, ja, po më dritë, zemën, mos e preka që shumë. Ani leta të gjojë mendimin tonë të Joris. Oke, dakor. Do më thëmë. Përsa i përket kompozimit, performansës, do më thëmë, është një situash, Ishin figura në unitet, do më dhe në ti që këndoje, shokëtër tu që vinje vërtat. Ise, jo, jo, e kishtë atë... Po, atë ngritë, në që të gjikër këtë... Ajo, do më dhe në për mua ishte performanse shku gjithë. Do më dhe vetëm se kam një problem. Sigur zërin e këti ta kishtë një këngëtar tjetë, një me aparencë tjetë, do më dhe. Sa pati si fulli? E? Unë e dhjetë se kë ka probleme mua, e di unë. Po s'ka gjë, ne prep baskom basjemi, s'ka gjë, nuk e të Unë jam shumë emocionuar me shkëllqimin dhe gati-gati nuk po imbaj do të lotët. Për hirtë vërtetës unë nuk qava. Ti themi gjëra dhe ashtu si që janë. Jo, jo, nuk qava. Ti themi gjëra dhe ashtu si që janë. Por edhe në qovë se qaja, kjo është një gjë normale për një artiste. Po, caj, bëj zemër, caj. Unë kam një kusëri që ca djetorë në ditës, melankoli. Caj, s'ka problem. Si që ka thënë dhe ca jupi. Jo ca jupi, ca jupi. Më falë një vërë Si që ka thënë dhe Qajupi Që ditën që ike që kur së të kam parë Lutët që ke dërdhur akumë së të janë tharë E di dhe unë të Nuk fiton për mua Asë për të me? Ja Asu e? Mirë bi Ska dhe Ska dhe Selim Një performancë vërtet fantastike Një këngë kënduar nga Michael Jackson e viti 1986, por e rikëthyrë në skenë nga ti, vërtet me emocionoj dhe në dhuroj një emocion vërtet të madhë, pra ndaj mua së me mbetit gjë tjetër, vetëm të them që për mua nuk kalon.
Atë për ti? Jo. Më falë, për këngëtari duhet kisha qenë unë vetë. Po, ajte Birozir, ajte ti këndu, ajte dhe në batë së bëjt djathë këmë e ka të skavallësis bëj unë, edhe vi unë pizza i për jurin atje, me fjallë unë sfitova, e? Jo. Unë sfitova, e? Po të njësor nga vetje që sfitova unë. Edhe unë të si, direkt, bile që tani do ankojmë, do vete në jurin e apelit, do vete me njerë në gjukat në apelit e do ankojmë, të si, më ndimoni Albana, le referi ti. Beneti i Tiranës me Kurdisja. Pa tjetër më ndimoni. Të lutem, më ndimoni Benet, më thirë gjukatën e apelit, të lutem. Ftojmë në skenë gjukatën e vërtet të apelit. Altin Basha! Rovena Dilo! Super deliciosi! Dhe Armen Recepagici! Faleminderit shumë që erdhët. Unë nuk dis. Au pak. Tapim, e? Neri, faleminderit shumë. Ti. Ije mjekrën. Ije mjekrën. Se unë jam rrujtë, si që shikon. Jo, ti ve mjekrën. A ku dhonë, ti ve mjekrën. E para, edhe duhet atë dish. Duhet atë dish që ti smimiton do të mua, more. Ti duhet atë dish që smimiton do të mua. Jo, ti. Jo, jo, ti. Ti duhet atë dish që smimiton do të mua, se unë jam unika. Kupton apo? Ti dy fjalë, dua dhe unë sot të protestoj, për herë të parë. Po ti pse proteston? Ti nuk di të protestosh, ti vetëm këndon. Sikur, ashtu që e shumë, si ty. Ashtu i mbaj duart unë. Pse ato flokët, që janë ato flokët? Flokët e mi janë flokët qërëllat bukura, naturale. Ti mua më ke prishur imazhin artistik dhe unë do të hedhë në gjyqë ty për këta. Më vjen keq zonjën, kjo është një figurë artistike dhe unë jam shumë krenare për këtë gjë që kam bërë. Unë mendoja se ti do më kuptoje, por më vjen keq vërtet, ju më fyet. Asu, pësi, tjera zi, ta bëri mirë, o i grebe nisë dhe mëri, a ta bëri mirë së mirë, edhe unë të përlotin të si. Armen, flikë dhe tisë dhe ti ka imituar pa fund. Po, edhe unë po protestoj. Dhe po them, si ka mundësi që ky zotëri më imitoj kaq bukur dhe kaq mirë. Performanca jote ishte bindëse, ishte shkëlqyshme, fuqishme, magjike, fantastike, fenomenale, friksohem nga fjalorin. Ti ishe revolucionar, zotëri. Ishe revolucionar. Dhe unë juftoj që të treve të vini në Prishtinë dhe të jeni miqë të mi. Ta si kjo s'vire, po kjo s'vire? Me lejo tani një moment. Kjo shumë mirë, dhe jenë një s'vire në shtëpinë time. Të lutem, unë do ngrijem për herë të parë në këmp për Armendin, urime. Bravo. Je vërtet fantastik, je mrekullueshëm. A kupton ç'a bën dhe ajo? A kupton ç'a bën? Do merr shembull nga ai zotëria atje, është artist, a kupton? Ai, po. Po ti nuk je artist, ti nuk je artist. Jo, ti nuk je artist. Ti je artist. Ti je artist. Ai është artist. Ai është artist. Armendi është në mrekullu. Pusoni, nuk do më zbuk, asuj. Vetëm një pusoni, më suzini. Ose ku i lirë, ose ku fatos. Apo së su kjo, së ndryse, prit. U altini një, u altini dë. U rovena për vërteti. U rovena, rovena. U të dasi. Fantastike vërtet. Po së duam se, më ramani. A ka zot, a ka përëndi, a me hizni që këta që këtu mëre, këta pre falco. Jo, s'ka më blemë, ne jemi artist, ne... Së artist jeni, me artist e këtu mëre? Largojmi vetë. A su, suvirë do mërë. Falinderit gjithë, falinderit. Suvirë do mërë. Suvirë do mërë. Suvirë do mërë. Suvirë do mërë. Suvirë do mërë.
mirë të bëni. Faleminderit shumë. Faleminderit që erdhët edhe një herë. Tani un po e rimar autoritetin e jurisë. Po. Pari po i falenderoj, ata janë imitues, bëjnë punën e tyre, janë të mirë padyshim. Çka janë policisë këtij? Edhe ti je i mirë, edhe ti je i mirë, je i Zoti, edhe për mua ti ti kalon fazën tjetër. Sa thua? Selim Shkëlqimi. Faleminderit shumë. Me zërin e bukur, edhe për mua kalon. Uf. Edhe jo për natë atyre, po sepse ti vërtet e meriton. Bravo, bravo. Zotë Selim, rrugtimi juaj artistik arriti gjerë të destinacioni i fundit. Kaluat në për shumë peripeci. Faleminderit shumë. Dhe në fund fituat përgjigjen. Po. Po. Ju kaloni. Po. Bravo, bravo, bravo. Selim Shkëlqimi, ke kaluar. Meli, a mund të pinjë tri një trin? Se përshuri zemra. Më fali, e? Ku e kam, cipëra? Cipëra të pinjë tri një trin. Ta si, ca bëhet? Selim. Purdo. Ti je konkurenti i parë i Albanians Got Talent 2011 dhe unë e shpall në këtë moment këtë gjë. Faleminderit shumë. Sepse 2010-ën e fitoi Fishiri Luli, apo jo? Kush e fitoi 2010-ën? Fishiri Luli e fitoi. Kështu që kush është ky Fishiri ai? Çka i kloi Fishiri? Jo. Ai do të vaje që të shkruan të që na luaj të ne nga Fiqiri e mësova edhe këtë shprehje në Shqipëri. U të kalit nga Fiqiri me këtë çfarë do të bëj? Atëri, Allah li pocit atë me ty lëri fare ti. Albano, atëri, Allah të këtë i Fiqiriu, u rizem gjithë shqiptare gëzuar. Të gjithëve, gëzuar publik shqiptar, gëzuar publik kosovar, urime festën e 2011-ës. Gëzuar, Selim, sukcese në vazhdim. Ndërko, së bashku me Benetin, do t'i lëmë në shoqërinë një performancë të shkëlqyer që ka fituar Albanians Got Talent, Fiqiri Luli. Gëzuar, gëzuar.